Kombëtarja shqiptare e futbollit ka mbaruar miqësoret e qershorit dhe tashmë do të kthehet përsëri në fushën e lojës nën urdhrat e Maran vetëm në shtator. Ai do të jetë një grumbullim si asnjëherë më parë për Ligën e Kombeve. Kjo pasi UEFA ka vendosur që të bashkojë dritaret e shtatorit dhe tetorit në një ndalesë të vetme, duke bërë kësaj që ekipet kombëtare të luajnë 4 ndeshje radhazi pa ndërprerje brenda 2 javësh grumbullim. Kjo do të thotë se fati i pjesëmarrjes në Ligën e Kombeve mund të vendoset menjëherë që në këtë grup të ndeshjesh për kuqezint. Ata luajnë të parën më 26 shtator në Tiranë ndaj Bielorusisë, për të vazhduar 3 ditë më vonë në transfert ndaj San Marinos e më pas më 3 tetor në Finland, para se të kthehen përsëri në Tiranë më 6 tetor për të mbyllur sfidat me San Marinon. Pas humbjes me Izraelin, kombëtarja shqiptare është mposhtur edhe nga Luksemburgu në miqësorën e dytë. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi me shifrat 0-1. Në përfundim të këtij dueli ka folur edhe kapiteni i sotëm, Elseid Hysaj. Do të kisha dashur që ndeshjen e 100 ta festoja ndryshe. Jam pak i lumtur dhe pak i trishtuar. Është një ndeshje që mund ta fitonim. Të shohim përpara. Nëse mendojmë për mbrapa, mund të gabojmë, por të shohim para dhe të rregullojmë gjërat që kemi gabuar. Çunat vinë nga një kampionat i gjatë që kanë luajtur gjithmonë. Është i vështirë fundi i kampionatit. Duhet të jemi profesionist, ta dim që luajmë për një kombë dhe të japim 100% ton. Kur ka një ndërrim trajneri pas një kompeticioni të madh, sepse Shqipëria arriti në play-off botërori, u kam thënë çunave që është momenti vështirë. Nëse ne ecim mbrapa, do të jetë vështirë të shkojmë para. Kam folur me çunat. E din që duhet të japim më shumë se ç'kemi dhënë sot. Unë kam besim shumë që do ta kuptojmë ato që do trajneri. Kishim pak kohë, pasi ishin 2 ndeshje në 3 ditë. Unë pres nga vetja dhe nga gjithë lojtarët që të japin maksimumin. Nga fusha, Luksemburgu ka analizuar pikat tona të dobta. Ne kishim 2-3 raste për të shënuar, por as me Izraelin se bom dot. Kështu është futbolli, nëse nuk jep 110%, çdo kush mund të na mposhtë dhe të na bëjë dom. Shpresoj që sulmuesit ton të arrijnë të zhbllokohen. Duhet ajo ndjesia e golit. Shpresoj ta rregullojmë këtë gjendje. Kërkuj të jap maksimumin, por djalin shpresoj të bëhet futbollist, tha Hysaj. Shqipëria është mposhtur nga Luksemburgu në takimin e vlefshëm në kuadrin e miqësores. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi në favor të miqve, 0-1. Pas këtij takimi ka folur edhe sulmuesi Taulant Seferi. Nga aspekti personal, padyshim që jam ndier shumë i lumtur kur mora ftesën, por i mërzitur që i humbëm këto ndeshje. Ndryshimi mes Maran dhe Silvinios. Ndryshimi është se trajneri do më shumë e luaj më shumë me topin, do shumë kohë që ta ushtrojmë, dhe kemi pasur mangësi, por me kalimin e kohës do ta përmirësojmë. Mbrojtës i djathtë? E vërtet, edhe në fillim të javës e kam bërë në stërvitje. Nëse trajneri më sheh në këtë pozicion, jam i gatshëm për të qenë edhe aty. Ku mund të luash më mirë? Kam shumë dëshirë të provoj thellësinë. Edhe aty ku po luaj te klubi im, jam ndier shumë mirë, tha Seferi. Pas humbjes me Izraelin, kombëtarja shqiptare është mposhtur edhe nga Luksemburgu në miqësorën e dytë. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi me shifrat 0-1. Në përfundim të këtij dueli ka folur edhe Julian Shehu. Kur vjen një trajner i ri, natyrisht që ka idetë dhe vizionin e vet për lojën. Ai kështu zgjedh edhe lojtarët për formacionin dhe mënyrën se si ne luajmë. Janë shumë pak ditë që ne të përshtatemi me idetë dhe vizionin e trajnerit. Janë 2 module krejtësisht ndryshe nga ato që kemi luajtur më para. Na duhet akoma kohë për të luajtur me vizionin e Maran. Titullar? Për mua ka rëndësi të fitoj kombëtarja, jo nëse luaj nga minuta e parë apo në të 70-ën. Do të jap maksimumin tim për aq minuta sa do të jem në fushë. Besoj se do të jemi gati për shtator. Ajo koha nuk është e shumtë, por besoj që nga këto 2 ndeshje kemi marrë mësime se ku duhet të përmirësohemi. Shpresoj që të rregullojmë gabimet dhe të jemi gati. Fjalim nga trajneri pas ndeshjes? Jo, thjesht na tha 2-3 detaje që kam dëshirë t'i lë brenda dhomave të zhveshjes, tha Shehu. Pas humbjes me Izraelin, kombëtarja shqiptare është mposhtur edhe nga Luksemburgu në miqësorën e dytë. Sfida e zhvilluar në stadiumin Air Albania përfundoi me shifrat 0-1. Në përfundim të këtij dueli ka folur edhe trajneri Rolando Maran. Si ndihem? Impenjimi ka qenë i madh, por nuk është rezultati që donim. Nuk kemi bërë mjaftueshëm mirë. Po i paguajmë edhe gabimet që në raundin kualifikues.
Këto dy ndeshje vlejnë për ta njohur skuadrën më mirë dhe për të përmirësuar këto gjëra. Duhet të jemi të zotë për të parë se çfarë gjërash nuk janë bërë mirë në këto dy ndeshje. Edhe nga posimi i golit shumë herët u çekuilibruam dhe dëshira për të gjetur golin na bëri të linim hapësira. Janë disa gjëra që kanë ndodhur në këto dy ndeshjet që nuk duhet të ndodhin dhe t'i përmirësojmë. Janë element që unë i kam piketuar nga këto dy ndeshje. Skema e poshtatshme për lojtarët që kemi, hierarki lojtarësh. Në hierarkinë e lojtarëve ka lojtarë që unë po i njoh. Disa lojtarë kanë ardhur me pak minuta, ka qenë sezoni gjatë, e kemi paguar pak me gjendjen fizike të tyre. Më ka shërbyer po të njohur lojtarët dhe reflektuar mbi ta. Pyetja e parë është e vërtetë për mbrojtjen, pasi provon disa gjëra dhe vuan për shkak të vështirësive. Janë gjëra që duhet të reflektojmë. Janë dy tekste të rëndësishme që më shërbejnë shumë për vazhdimin. 180 minuta pa gol, ide i qartë por sulmin për të zgjidhur këtë problem? Këto dy humbje peshojnë shumë, sidomos para tifozëve. Prisja përmirësime nga ndeshja e parë, por nuk ka ndodhur. Duhet marrë parasysh edhe ana psikologjike, me lojtarët që janë ende të zhgënjur për mos kualifikimin në botëror.